Të ndëgjojmë një rast prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Aisha radhiyallahu anha gjithashtu. Thot me një prej udhëtive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishim së bashku. Dhe unë isha akoma një re me një trup pa vjam, thot. Jo e trash. Thot pejgamberi alayhis salam ju tha njerëzve, largohuni pak, esni përpara. Shokëve ti, të cilët e kishin shoqëruar në udhtim. Pastaj tha pejgamberi alayhis salam, thot Aisha po tregon, më tha mua. Eja, garojmë se kush po vrapon më shpejt. Pejgamber i Allahut po e largon shoqëruesit, po i largon shoqëruesit, kurse gruaja e tij po i thot, hajde po vrapojmë, cili po vrapon më shumë, më shpejt. Pejgamberi i Allahut. Kjo është mëshirë ndaj kujt, ndaj gruas. Kur pejgamberi i Zotit ka vepruar këtë, pasues se ti duhet të jenë akoma më suçel. Akoma më vigjilent. Pejgamberi Zotit për të gruas tina e ja të vrapojmë prej dashurisë që ka pasë ndaj saj, prej mshirës që ka pasë ndaj saj. Ka desh me na i dhonë një mësim se si muslimani duhet sillet ndaj gjinisë tjetër, ndaj gruas vetë. Thot Aisha radhiyallahu anha, thot ja kalova një herë, dy herë. E mujta, thot. Ka qenë ma e letë në peshë. Edhe ja ka kalu në vrapim kujt, pejgamberit Allah Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Thot pejgamberi alisam, heshti. Thot e ka marrë qetë. E ka marrë shtrirë. Thot për pas një shkohë e pasa viteve, kur thot unë pak u trasha, dhe ishim me një prej udhëtimeve tina, dhe unë kisha harruar, thot Aisha radhiyallahu anha, që e kisha mundur më herën vrapim. Thot pejgamberi i Zotit më tha, ju tha njerëzve, largoni pak, kesni pak për para. E mua më tha, oja Aisha, eja të vrapojmë sërish, se kush përja kalon. Thot Aisha radhiyallahu anha, thot pejgamberi, sa më kaloj, më mundi. Thot pastaj, pejgamberi i Zotit filloj të busqesh, të qesh duke thënë, ha dhe hi bitilk, të u barazua. Këto, për atë humbjën e më hershme e kije. U revan shumë, dhe thët. Më ke mujt një herë, ma ke kalu, për tash të kalova unë, edhe ka busqesh pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Kjo është mshira e muslimani që të me pasë ndaj gruas vetë. Kjo është mshira ndaj gruas. Kjo është mshira e fejës ndaj gruas ndaj gjinisë femnore, të cilën e kërkon prej neve Allah i madhërshëm edhe pejgamberi ti. Ky ka qenë pejgamberi unë. Sa ne jemi në pajtim me këtë moral pejgamberik. Sa jemi tillë me gratë tona. Sa duhet të jemi në tillë.